Elektromarket Jordani me eksperiencë mbi 25 vjeçare në treg ofron të gjitha pajisjet elektroshtëpiake për ju. Përfitoni nga ulje drastike të çmimeve për çdo kategori në këtë fundvit. Gjithashtu, tek supermarketit tona, do të gjeni të gjitha produktet ushqimore me çmime tepër të arsyeshme, si dhe me shërbim të kualifikuar. Përfitoni nga shorteu i fundvitit dhe do të dhurohen lavatriçe, televizor, soba, frigorifer e plot dhuratat tjera. Elektromarket Jordani, adresa Rruga Gjergj Fishta mbi Agjencinë. Na kontaktoni në këtë numër telefoni 069 29 90 222.